Pak për shkak të gabimeve, ndoshta pak edhe për shkak të lodhjes së akumuluar, Teuta e Durrësit e humbi ndeshjen e dytë të finaleve ndaj Tiranës me rezultatin 74-71. Pas kësaj ndeshje të dytë të serisë së finaleve të Superligës së Kampionatit Kombëtar të Basketbollit, të dy ekipet kanë nga një fitore, duke u kthyer kështu në kuota të barabarta. Finalja e Superligës së Basketbollit zhvillohet në 5 ndeshje dhe fituesi i titullit kampion shpallet ekipi që fiton të paktën 3 prej tyre. Loja u zhvillua e fortë dhe me rivalitet, dhe të dy ekipet kalonin në avantazh, por pa qenë në gjendje të dominonin ndeshjen. Megjithatë, në periudhën e fundit, Tirana u tregua disi më e kujdesshme për të përfituar nga gabimet dhe lodhja e djemve të Teutës dhe arriti ta mbyllë krejt takimin në avantazh. Trajneri i Teutës Boban Ninić pas ndeshjes theksoi se takimi ishte shumë i fortë, por basketbollistët e Teutës bënë edhe gabime. That is a game for real final. Ndeshja ishte e fortë, shumë e fortë do të thoja, një finale e vërtetë. Por ne nuk luajmë mirë dhe Tirana na penalizoi. Ne bëm një lojë jo të mirë, pa shumë dëshirë dhe vullnet. Ndoshta ishim pak të lodhur, por mbi të gjitha na mungoi ajo dëshira për të bërë edhe të pamundurën. Ndërkohë patëm edhe gabime. Në fakt, nuk janë gabime që ne i bëjmë për herë të parë, por gabime të përsëritura e që sot ishin më të shumta në numër e na penalizuan. Padyshim që Tirana është ekip i mirë, nuk dua t'u heq meritat, por fitoria mund të ishte edhe jona nëse do të luani më mirë. Tani shkojmë në Tiranë për ndeshjen e radhës, do të jetë vështirë, por përsëri jemi të barabartë dhe mundësit janë. Ekipi nuk ka dëmtime, gjendja është e mirë. Do të pushojmë pak e do të i rikthehemi stërvitjes për të rregulluar atë që nuk bëm dot në këtë ndeshje. Their court, but we will try to give our the best to do everything to win game. Ndeshja e radhës mes Teutës dhe Tiranës do të zhvillohet tani në kryeqytet, ditën e diel, në pallatin e sportit Aslan Rusi.